Шикосин дарвар ю фарин дарвар ю чанай ни башкан дитур сыр иш нэкта трай тэс трай. Фэлэм иш дот ю прашэн дэсэн вилкомен цо хэк цо ехэр ноэн зэхэ мир сэ вини сыр иш нэ сэр интуай трай. Дэ дот йэми нэ вим си мэ студими нэ грамматика сэ джуэс Германи мэ нивэлин йэми прам мэ нивэлин А2. Дэ дот йэми мэ пьесэн тьетэр тэ оц намэн. Нэ пьесэн нэ пар нэ трай тэсэн нэ мэ хэшмэ. Morën pikërisht rastin kur këto emra vendi ohet së namën, do thot emra vendi. Pra është një emri përbër, pjallërën së ohet dhe e namë, në shumës me një në shtes një si di namë, dhe këtu ka marë edhe këtë ndaj shtes. Dhe ohet do thot pikërisht dhe ohet, do thot vend dhe ohet së namën, emra vendi. Në trajtet se përpashe morëm rastin mit artikel. Artikel do të thot pikërisht njëje, artikulim njëje, bëhet fjalë në aspektin gramatikor për njëje të emrit, pra në gjemanisht ka njëje për para emrave. Dhe këtu ne përbëjmë fjalë në fakt për njëjezimin e disa prej emrave të vendit. Kurse në këtë trajtet do të flasim për pjesën tjetër të emrave të cilët nuk marrin njëje, pra ohet së namën ohne artikel. Në gjendjen e tyre normale, do të vinë pa nyje. Dhe do të jetë konkretisht kjo hyrje për këtë temë edhe gjë. Städte und Ländernamen ohne Artikel. Pra me ortsnamen këtu në emra vendi do të bëhet fjalë për shtetë. Kujdes pra kemi shtat që këtu do të vi një A pa metafoni, pra pa pika sipër e ndjekur nga një A tjetër, dhe do të mbaroj me T në fund, shtat, dhe shtat, që do të thot shtet, pak shumë mund të jetë edhe me kuptimin nacionalitet, apo edhe komunitet, por herë vjen edhe me kuptimin pushtet ekzekutiv, pra me kuptimin e qeverisjes. Ky është rasti i parë që do ta hasim këtë fjalë dhe do të jetë realisht aja e gjatë në këtë rast dhe shtat dhe në vend të kësaj le të themi pjesë fundore këtu do të ketë vetëm një të vetme. Për dhe shtat shumë si do të jetë di shtatën do të marrë një në fund shtes njësit pra në shumës dhe kemi edhe rastin di shtat pra në njëjës do tjetë pa metafoni dhe do tjetë pa e në fund dhe në shumës di shtetë aja do të lezohet shkurtazi kemi thënë pra kur ndiqet zanoria nga mësin i bashkëngorë lezohet shkurtazi dhe kemi thënë kjo viza këtu në kupton që është një emri përbër dhe do të ketë emri rrënësor të emri që vjen pas lidhës bashkëndice pra do tjetë pikërisht emri rrënësor namën pra trajta e zgjatur do tishte shtetë namën und lende namën sërisht me një tjetër ndaj shtajes që i është bashkëngjitur emri të rënësor namë në shumës namën shpikërisht e emri das land di land pra vend pra këtu në bëtë me dije që me emra vendi në kupton emra qytetesh shtetë di shtat do të thotë qytet dhe emra vendi me kuptimin e emrave të shteteve të ndryshme e rajoneve të ndryshme. Në këtë rast do të jemi me konkretisht ardhjën e tyre on artikel pa nyje dhe thamë që mund të vinë disa nga emrat e qyteteve apo shteteve mund të vinë me nyjen e mashkullor disa me atë të femëror dhe shumë rallë kemi edhe me nyjen e shquar të asnjancës teksa në numërin shumës do të vinë me njën në shquar të emrave të numërit të shumës. Pra, kjo është përsa i përket asaj që farë nuk kuptohet me orës namën, pra emra, vendi. Dhe teksa në trajtesën më hershme bëm fjalë për emra vendit të cilat vinë të shoqëruar në gjendje tyre normale me njën e shquar. Në këtë rast do të bëjmë fjalë për emra të tjerë dhe kjo në fakt është trajta më e përgjithshme, pra më dendur do të funksionojë me të tillë emrat e vendit që do të vinë pa nyje. Dhe shembull referent këtu është pikërisht kjo fjali
Pra, do të bëhet fjalë për ardhjen kryesisht e emrave që vijnë pas pyetjes referente vohe komst tu, nga ku vjen ti? Në shqip mund të themi edhe thjesht nga, por unë do të rekomandoja të përkthehet nga ku, që të kuptohet se këtu bëhet fjalë për nga në kuptimin e vendit nga ku vjen personi. Vohe komst tu, nga ku vjen ti? Dhe përgjigja ish komë aus, dhe këtu do të gjejmë më pas një emër qyteti apo një emër shteti pa nyje. Atëherë orientimi i parë në lidhje me këtë çështje është ky. Auf die Frage, woher du kommst, kannst du mit verschiedenen Informationen antworten. Meist nennt man sein Heimatland oder seine Heimatstadt. Dort auf die Frage, mbi pyetjen, shikojmë këtu në këtë rast pra, auf do ta bëj emrin që ka ardhur pas ti të rastës kallëzore. Frage është një emër i gjinisë femërore. Auf die Frage, woher du kommst. Shikojmë këtu çfarë ka bërë në këtë rast woher, nga ku, ka ardhur si lidhës në rëndice, pra përderisa në fundin e fjalisë, nuk kemi pra pikë pyetje, që do të thotë që ka ardhur këtu si lidhës në rëndice. Dhe kur vjen në kjo fjalë pyetëse, woher, ndaj folje pyetëse, e cilën pyetet për vende, kur vjen në si lidhës në rëndice, shikojmë çfarë bën, ja ndryshon strukturën në fjalisë së saj duke e dërguar folje në fundin e fjalisë. Pra, këtu thot auf die Frage, mbi pyetjen woher du kommst, nga ku ti vjen, po ta përkthim fjalë për fjalë, edhe në shqip ka sens të vi me këtë përkthim, nga ku ti vjen, po ne mund të themi në shqip pa probleme dhe nga ku vjen ti. Kannst du mit verschiedenen Informationen antworten? Kundrinor të shdrejt me para fjalë, pra këtu kemi një kundrinor të shdrejt me para fjalë, duam të theksoj, apo edhe fjalite në rënditura. Të gjitha këto do të jenë gjymtyra e parë fjalisë. Dhe kemi thënë që kur në fjalinë e përbërë, gjymtyrën e parë të fjalisë, pra që realisht në përgjithësi, pra është vendi që zë krye fjala, pra gjymtyra e parë fjalisë, pozicioni i parë në fjali. Nëse vendin e krye fjalës do ta zërë një tjetër gjymtyrë, çfarë do të ndodhë? Krye fjala do të shkonë dhe do të vendosë më njëherë pas foljes së zgjedhueshme. Pra, këtu e kemi krye fjalën. Pra, edhe njëherë, thot auf die Frage, mbi pyetjen, woher du kommst, nga ku vjen ti, kannst du, dhe këtu kemi foljen können, dhe folja können është një folje gjysmë ndimëse, pra të qojmë në fundin e fjalisë për foljen kryesore, a ku është, kannst du antworten. Pra, ne në Shqipe përkthejmë bashkarisht, kurse në gjermanisht kemi thënë që funksionon çështja e foljeve kryesore që vinë me folje gjysmë ndimëse, e tillë që vendin e dytë, pozicionin standard në fjali e zë folja gjysmë ndimëse, e cila do të zgjedhohet, kurse folja kryesore do të shkojë në fundin e fjalisë dhe do të vijë pikërisht në paskajore. Pra, kannst du antworten, do ta përkthejmë në Shqip, pra ti mund të përgjigjesh mit verschiedenen Informationen, pra fjala mit e dhanores. Pra, shikojmë që si folja antworten vjen herëherë edhe me shoqëruar me pikërisht këtë parafjalë, parafjalën auf. Ich kann antworten auf die Frage. Pra, realisht, prandaj këtu auf, siç kemi thënë, nuk e ka bërë emrin që vjen pas saj të dhanores, sepse realisht në përgjithësi, pra, parafjala auf, nëse vjen më vete dhe jo e bashkan gjitur një folje të caktuar, do ta bëj emrin që vjen pas saj nëse përbën një rrethan që nuk ka të bëj me lëvizje drejt një destinacioni, po ka të bëj me vendodhje qoftë edhe abstrakte. Sikur se rastin fjalë, pra auf die Frage, mbi pyetjen, pra diçka që ka të bëj me objektin e pyetjes, do të mund të përgjigjesh. Prandaj tham këtu auf, pra do ta bëj në kallëzore. Kemi thënë që parafjala auf dhe simultet e saj, që janë parafjalë që marrin edhe rastin kallëzore, edhe rastin dhanore, do ta bëj në emrin që vjen pas tyre të rastit kallëzore në dy raste. Njëri rast është ky, pra kur vijnë të bashkëngjitura me një folje, sikurse folja ich antworte auf, pra auf etwas antworten, përgjigjem mbi diçka. Por një rast tjetër, pra që është edhe rasti standard, është kur ajo vjen para një emri, i cili përbën së bashku me kontekstin e fjalisë, me kallëzuesin, me këtë parafjalë dhe me vetë këtë emër para cilit vjen kjo parafjalë,
përbën një lëvizje drejt një destinacioni. Në këtë rast do të ta bëj para fjala auf emër që vjen pas saj të kallëzohet. Kurse nëse përbën një rast tjetër jashtë këtyre të dyve, për më tepër nëse është e qartë se përbën një rrethan vendodhje, atëherë do ta bëj emër që vjen pas saj të rastës dhanor. Në këtë rast nëse do të ishte në dhanor do të ishte auf der Frage. Pse? Sepse njëja një emrit të gjinisë femërore në numrin njëjës në të ajtë në shuar në rrasë dhe në është dea, ama këtu jemi thamë në rrasën kalzore. Dhe e konkretisht njëja është shuar e një emrit të gjinisë femërore në numrin njëjës në të ajtë në shuar edhe në emrore, në rrasën emrore dhe në rrasën kalzore është di. Bëhet e qartë këtu se ky orientim shpreh faktin se mbi pyetjen mund ta përkthejmë edhe mbi pyetjen se nga ku vjen ti, ti mund të përgjigjesh me verschiedenen informacionen, me informacione verschiedenen të ndryshme. Shikojmë këtu, verschieden është trajta grundform e këtij mbiemri dhe shikojmë se si, më thënë gjithmonë një rregull shumë shplodhës dhe qetësues, gjithmonë pavarësisht të faktit nëse vjen një emër në dhanore, në trajtën shquar apo të pashquar, gjithmonë mbi emri që i përcaktohet këtij emri, pra të rastës dhanore, do të marrë trajta grundforme, ti do të marrë mbaresën en, pra mit verschiedenen informacionen. Dhe vion më tutje thot, meist nennt man sein Heimatland oder seine Heimatstadt. Pra, në këtë kontekst që u cek më sipër, pra kur ti këtë bësh me këtë kontekst, pra që mbi pyetjen nga ku vjen ti, mund të marrësh përgjigje me informacione të ndryshme. Një nga këto informacione, meist kryesisht ndaj folje, nennt man, nennt është folja nenën, një folja rregull siç e shikojmë, thërret, një tjetër kuptim i foljes nenën është përmend. Shpesh pra kryesisht përmend personi sein Heimatland, pra kur pyetet me pyetjen woher kommst du, shumë dendur do të përgjigjet ose duke përmendur Heimatland. Heimatland do të thot das Heimatland, do të thot vendin e origjinës, ne i themi ndryshe atë dhe unë, pra o das seine Heimatstadt, ose qytetin e lindjes, pra do të përmendish kur të pyesin woher kommst du, ose shtetin tënd antar, ose qytetin tënd të lindjes. Pra kështu funksionon me këtë pyetje woher kommst du, ich komme aus, rasti pra unë për shembull, ish koma aus Albanien, ish koma aus, në rastin e Kosovës do themi aus dem Kosovo, ish koma aus dem Kosovo, sepse kemi thënë që shteti i Kosovës do të vinë gjermanisht gjithmonë me njëjën e shquar das, dhe kjo të regon se është një emër në gjinin asnjanse gramatikore, prandaj kemi thënë që parafjala aus është një parafjale dhanores, kështu që në dhanore emrat e gjinis asnjanse gramatikore në numrin njëjës në trajtën e shquar në rastin dhanore do të marrin dem. Ose për shembull nëse do të ishte nga Turqia do të thoshte ich komme aus der Türkei. Unë vi nga Turqia, pra do të marrin mirë dea. Në fakt kjo ndodh sepse Turqia ka një nyje shoqëruese gramatikore të gjinis femërore në emrore, pra themi die Türkei. Nëse do të themi unë vi nga Kombet e Bashkuara, do të themi ish komme aus den USA. Pse? Sepse do të vinë emri i këtij shteti do të vinë në shumës dhe prandaj emrat e shumësit në dhanore do të marrin nyjen den, pra do të marrin nyjen den. Sepse dim që emrat e numrit shumës në konkretisht rastin dhanor në trajtën e shquar marrin këtë nyje. Dhe vjen më tutje orientimi në lidhje me këtë temë. Dëgjoj, në gjermanisht do të lexohet kështu. Vor dem Namen des Landes oder der Stadt steht die Präposition aus. Pra në rastin kur ne përgjigjemi me këta emra, shtetesh ose qytetesh që nuk marrin nyje, e kemi shumë të thjeshtë. Thjesht më njëherë pas para fjalës aus do të vendoset emri i shtetit dhe kaq, ose emri i qytetit dhe kaq, sikur se rasti këtu. Ich komme aus Sevilla, që është një emër qyteti
ose mund të jetë përgjigja ish komë, aus Shpanjën, unë vinë nga Spanja ose unë vinë nga Sevilla. Kemi gjithashtu edhe dy pyetjet e tjera dhe do të vlejë e njëta pra që e kemi cekur edhe tek trajtesa jon e më hershme, por në këtë rast kemi akoma e kemi çështjen akoma më të thjesht. Në rastin kur pyetemi vo leps tu, ku kemi thënë kujdes me vonën dhe lebën. Vonën do të thot banon, lebën do të thot jeton. Kuptimi që kur themi vonën nuk mund të themi emrin e shtetit, por duhet të flasim me rend, pra duhet përmendim në shumë të raste përmendet madje qyteti, por ne e dim që në rastin kur na kërkohet konkretisht adresa do të përmendim pra rrugën, do të përmendim numrin e banesës ose numrin e banimit, do të përmendim edhe kodin postar, pastaj qytetin dhe në fund shtetin, por zakonisht përmendim qytetin kur themi vonën. Dhe ja ku vjen edhe konkretisht trajta se si do të përgjigjemi, në rastin e lebën do të përgjigjemi duke përdorur parafjalën in. Pra, foljen lebën do ta shoqëroj parafjala in teksa foljen kommen. Në rastin kur tregojmë se nga vim do ta shoqëronte parafjala aus. Pra në këtë rast do të themi dëgjoj orientimin. Auf die Frage, in welcher Stadt oder welchem Land du lebst, antwortest du mit der Präposition in. Pra thot auf die Frage, in welcher Stadt oder welchem Land du lebst, në cilin qytet, shtat, tham qytet, kujdes pra, dhe treta grundform e ti është pikërisht kjo, welch, dhe do të funksionoj me të sikur se njëja është quar. Pra, e dim që një është quar në këtë rast in der Stadt do të ishte der, pra ndaj do të marrë pikërisht këtë mbaresë, mbaresën e. In welcher Stadt, në cilin ne do ta përkthejmë normalisht në gjuhën shqipe në gjinin mashkullor, kurse në gjermanisht është die Stadt në femërore, prandaj ka marrë pra këtë mbaresë welcher. In welcher Stadt, në cilin qytet oder welchem Land, shikojmë në rastin kur do ti bashkangjitet një emri të gjinis asnjëse, do të marrë pra njëjtë si kurse njëja është quar e dhanores, oda welchem Land, pse? Sepse in këtu është parafjal që do të lidhet me lidhësën bashkëndice që do të thot edhe land do të jetë në rasën dhanore, prandaj welchem para land, kur i përcaktohet një emri të gjinis asnjëse, por edhe në fakt edhe të gjinis mashkullore, do të marrë trajta grundform, pikërisht këtë prapashtes e njëtë si kurse njëja e shquar edhe në orës dem. Pra thot, mbi pyetjen në cilin qytet, ose cilin shtet du leps ti banon, anvotës tu, ti përgjigjesh mit dhe preposicion in, me parafjallën in. Dhe ja, shikojmë këtu, pra in dhe thjesht do të sjellin më pas emrin e shtetit apo të qytetit, që i përkasin grupit të shteteve dhe qyteteve që nuk marrin nyje të shquar. Dhe pyetja e fundit, wohin reist du? Dhe përgjigja në këtë rast do të jetë me një tjetër parafjalë, ich reise nach, ich reise nach. Pra shikojmë kur themi woher kommst du, përgjigja do të jetë ich komme aus, me parafjalën aus, është një parafjalë e dhanores. Në rastin vo lebst du, ndryshon edhe ndaj folja pyetëse vo do të themi, pra ku dhe jo voher, voher do thot nga ku. Në rastin e banimit do themi vo lebst du ose vo leben sie. Dhe përgjigja do të jetë me parafjalën ich lebe in. Kurse në rastin e udhëtimit do të përgjigjemi me nach wohin dhe do të përdoret në folja pyetëse wohin për ku, pra woher nga ku dhe wohin për ku. Reist du, për ku udhëton ti, ish reise nach. Në këtë rast do të përgjigjesh pikërisht me këtë parafjalë, me parafjalën nach. Do të përkthehet për në, ish reise nach. Unë udhëtoj për në. Shikojmë konkretisht orientimin që ka ardhur në lidhje me këtë rast, në gjermanisht do të lexohet kështu. Auf die Frage, in welche Stadt oder in welches Land du reist, antwortest du mit der Präposition nach. Pra, mbi pyetjen në cilin qytet, shikojmë në këtë rast welche. Më sipër e kishim welche, më sipër
in velshe, me r në fund. Pse? Sepse tregohet për banimin, pra është vendodhje, ku banon. Kurse këtu, shikojmë in velshe me e, pse? Sepse bëhet fjalë për udhëtimin, pra në momentin kur in vjen para një emri, dhe i shoqërohet me një folje që përbën rrethanor lëvizje drejt një vendi, pra rrethan lëvizje drejt një destinacioni, në këtë rast in do të jetë kallëzores, prandaj e dim që ky përemër do të funksionojë me të që do të lakohet, përcaktohet pra një emri të gjinisë femërore në numër njerëz në trajtën e shquar, pra njerëz sikur se në trajtën e shquar në rastin kallëzore, në këtë rast në rastin kallëzore dim që nyja është edhe në emërore, është di, pra do të marë en e fundit të kësaj nyje. In velshë shtat, oda in velshës, shikojmë edhe këtu, mësi për ishte velshëm, velshëm, shikojmë pra gramatika shumë rëndësishme që tingloj biseda, ashtu si shduhet korekte në veshin e gjemanisht folëzëve. Në këtë ras, pra, kur përbën në edhe thanë lëvizje, drejt një destinacioni, është në kalzore velshës, land, du reist, mbi pyetjen se në cilin qytet apo në cilën në cilin shtet udhton ti, antvotës tu ti përgjigjesh mit der preposition nach, me parafjalën nach. Shikojmë pra. Dhe sa i përket pastaj emrit të shtetit ose të qytetit e kemi thjesht pra sepse në këtë rast kemi të bëjmë me emra shteti apo qyteti që nuk marrin nyje. Pra thjesht do të vendoset pas parafjalës nach, emri i shtetit dhe emri i qytetit. Ich reise nach Spanien. Unë udhëtoj për në Spanjë. Ich reise nach Sevilla. Unë udhëtoj për në Sevilla. Dhe së fundi për të bërë një krahasim, domethënë shikojmë këtu që situata është e ngjashme me emrat që nuk marrin nyje. Të shquar pyetjes woher do t'i përgjigjim me aus, ata që marrin nyje aus plus nyjen e dhanores. Po kështu pyetjes vo në rastin vo leben do t'i përgjigjim para fjalën in në rastin e emrave të vendeve që nuk marrin nyje, dhe në emrin në rastin e emrave që marrin nyje do t'i përgjigjim me in plus nyjen e dhanores. Ndryshimi vetëm është në rastin e pyetjes vohin për ku. Në rastin e emrave që nuk marrin nyje do të përgjigjim me para fjalën nach, kurse në rastin e emrave që marrin nyje do të përgjigjim me para fjalën in plus nyjen e shquar të kallëzorës. Kemi rritur shumë shikues të dhuruar në fundin e kësaj tretese. Në fundin e saj shpresojmë të ketë qenë një tretese e dobishme dhe do t'ju përshëndesim. Bis zum nächsten Mal.